Jo, fare. Të duhej një situatë shumë e fortë që të qëndroje para nominimit dhe krijove këtë gjënë me Jozin. Dhe ky normalisht tha, "Ok, meqë më erdhi një situatë Po jo, shumë shumë e fortë në dorë, pse mos e mbaj?" Dhe ja ka thënë gjithë shpisha që unë nuk e pëlqej Olën. Ti ke bërë sikur se ke dëgjuar se të ka leverdisur. Të ka leverdisur të vazhdosh lojën. Ai pa u sqarua akoma me Lorin? Jo, po ishte shumë e qartë pra. Ishte shumë e qartë. Duhet prisje dhe Ishte shumë e qartë, po këtë qëndrimin që mban Ola tani do ta kishte mbajtur që nga fillimi kur e kuptoi. Qëse do ishte e vërtet pëlqimi. Po pëlqimi s'ka qenë i vërtet. Pëlqimi s'ka qenë i vërtet. Gaboj dy herë, atëherë bie në doraqe. Po ti i ke mbyllur veshët një javë, moj, dy javë. I Isha verbuar. Isha verbuar. Po pra isha verbuar dhe isha Vetëm se shurruar. të ndroje në shtëpi, vetëm që të ndroje në shtëpi, kaq e ulët je. Kaq e ulët je. Të ka interesuar situata po pranoje. Po, ti do e qep, Del isha të më doje, ti mirë, mos më del më tregon mirë po ta autizim. pranosh. Del Mos më më mirë po tregon ta autizim, pranosh. moj tuturin e Del më vogël. mirë po ta pranosh. La fazan e Kur vogël. të pëlqen e vërteta duhet mbyllur goja normalisht. Si moj po Ola. Turp të kesh. Jo mos po na bëni. Turp të kesh ti më që flesh Unë ma kam se vete kam pa i turp. Unë nuk kam se kam Turp turp. të kesh dhe ti që rri përqafuar dhe fle me këtë ditën e tretë. Po na lira hat tani. Unë kam turp, jo, ka qenë dita 20 e ca, po si ke numëruar Po, mirë. po. Si ke numëruar Që kam mirë. përdorur. Ke qenë shumë e zënë, ke qenë shumë e zënë duke numëruar skemat. E, na lodha Jo, si seriozisht e ke? Në opinione. Ti.